bien keq se të i fjenjë dhe kam i shprejë të vjetër që përdojrë që shokun dhe mikun mund të zjetës për fjenjë dhe i vëzotit. Shqo që gjithmonë duhet kërkuar në njërë dhe si të bashkëtosh të diruptosh për të shumarja. Në e të them, po klasa politike greke e koma ka limitaritet jo të kohës. Se për këtë bardhënë me disë fqinësore. Që në themi, lufta e dy përdojve ka marruar këtë 25, që i thonë nga një 80 vjetë, dhe akoma jemi në bardhënë lufta me Greqinë. Njëse jemi antarë të dandës bashkë, dhe dhe janë sa në manirë, që duke përpuzër. Pra kjo të regonë të vërtetë, ata duhet të i shikoj që të gjerë mirë. Sepse nuk mundet të di që ndaj Shqipëris të kesh përdinimit të tila për minoriteti kur dhe vërtet jemi shumë të mansuar dhe përdinim, jemi vetë si popull, jo se e për një politika këtë punë. Në kohë që një vetë duke ka admiratuar të vendet nërkomtare për së përket minoriteteve. Këtej batalë kohë që një dhe edhe si kohë. Pra, unë të pasoj që këto jam shumë gjera që për politikës ditore greke, dhe sa mund të përputën me vazhjipësi në saj të kafe. Pra mendoni që çështja Bileri i mendon si i përket vetë në drejtësisë shqiptarë? Ani, ne po përbëjmë gjitha të luftë që drejtësit të ashkëpusim nga politika, dhe uroj që këj apë qëkoj dhe rithund. I vërdet, drejtësia jetë e përvarën. Ska punë politikë, politika ka punë vetë. Drejtësia ka rregull në vetë. Dhe nuk mundi të bëhet presion në nëse mënyrë. Unë e mbështes i kërinistë të nama me që nëmi që i kam bajtër të rëthët korekt akoma mardhenit me njështë Kosovë e Serbijë duke në normalizuar. Ani nuk është përën të gjejë fajsin, por nuk është njërë për rajonin, të si dhe për të dy shtetet. Kosova është shtet i pavarur dhe këtë se gjurë topi se i kërkatës. Por që të e tani në vitit 2023 të flitet për të gjera që Kosova e Serbia kërë që tërpjo i pavarur të kishë me thërë. Utopira. Në zinat politika Serbe ishë i ushqen për votën se shë në dhe të ne të bëhen dhe në bëdëdëgjës, dhe në për votën. Pra, vota, unë e kuptoj që është rësishme, vota është rësime e programe, e realizime me së kështë me vazhdimësi, dhe jo duke e përdojrë atë e vende për votë. Pra, o mendoj se Serbia nuk po e kuptoj. Kjo punë duhet të ndryshoj. Të ndryshoj se është jetë e të ndryshur, është do njerë do të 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 normalitet. Bollë që i vjetë ka qenë Kosova kolori e Serbis, unë nësë në zemër të Evropës. Ani, e të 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 qaj. Cila është formula për të këthyër në kuvend një zhvillim të seancave normale? Formula është kjo klasa politike duhet jetë me nërgjeshtën për përgjësit që ka dhe për të tyre të ka marë para zhjesë i qëmëtarë. Nuk e ka dhe një votën për të bërë palasak e kërë dhe kërët. I ka dhe në votën e qëmëtarët atyre i ata të vëgjë këtë vëtë.